Dhe me grupet e interesit nga Rama do të bëhet edhe më i qartë si plan, meqense është premtim për 2025. Mendoj që nëse ka vendosur është duhet vetëm ta kopsis tani që ta kemi edhe ne më të qartë. 8.5 milion vizitorë të huaj që kanë shijuar Shqipërinë thotë Rama nga janari deri në gusht, brenda pritshmërive, sepse për gjithë vitin flasim për pritshmëri 14 apo më shumë se 14 milion turistë të huaj. Në qoftë se janë 8.5 milion që nga janari deri në fund të gushtit apo shtatorit, 8 muaj, i bie që për 4 muaj na duhet të bëjmë edhe 6 milion të tjerë. Pak si vështirë e shoh që të bëjmë 6 milion turist për 4 muaj, sepse sado që Shqipëria ka lëvizur në ujëra pozitive, dhe tashmë nuk flasim më vetëm as për sezon veror, as për turizëm vetëm bregdetar, dhe mund të edhe ta analizojmë shkurtimisht se pse ka ndodhur kjo, më duket pak e vështirë që Shqipëria të gjenerojë 6 milion turist për 4 muaj. Është pak si shumë. Por, unë mendoj që ashtu si kundër po vjen pikat mbi i për çështjen e infrastrukturës së plazheve, që është besoj shkaktarja kryesore e problematikave të mëdha që ka sezoni veror, ashtu duhet vije tashmë theksi jo më mbi numrin e turistëve. Pra, kur ne të ulemi mirë, me sinqeritet tregtar, pra po themi me mendje të ftohtë dhe jo me tifozllëk shifrash, mendoj se duhet të gjykojmë tashmë mbi cilësinë e turizmit, pra mbi cilësinë e ofertës turistike. Tani, jo tashmë. Çfarë bërtetoj ne kemi vite instat, që duhet, se kemi luajtur edhe pak me titullin si për tonë që është ulur konsumi në restorante e turistëve të huaj, turistë të suflasheve dhe të marketeve. Po. Turist të qofteve i themi ne. Po i orientojmë. Shiko, nuk është se i kemi orientuar vetëm ne. Unë kam përshtypjen që gjithmonë ka disa shkaqe sepse ndodh një dukuri e caktuar, qoftë kjo edhe në turizëm. Trendet në të gjithë botën janë të tilla. Pra, në qoftë se gjithmonë e më shumë njerëz udhtojnë, pra ka shkuar deri tani në 750 milion numri i turistëve vetëm në Mesdhe. Do me thënë, vetëm në pelgun e Mesdheu ti ke 750 milion turist në vit. Mendojmë se një shifër e tillë që shkon gati 1 miliard, pra një teta e planetit, kështu i bie, vjen dhe viziton Mesdheun. Jo të gjithë këta mund të jenë turistë të pasur. Në qoftë se kemi një ofertë të tillë që avionët, në vend që ta bëjnë biletën 300 euro vajtje ardhje, bëjnë 30 euro vajtje ardhje, do të thotë që turizmi i biletave low cost do sjellë edhe turistin low cost. Pse? Se nuk ka as logjik biznesi, siç e diskutuam pak më përpara, që ti të shpenzosh 40 ose 50 euro për një biletë avioni vajtje ardhje dhe të vish këtu dhe të shpenzosh, po themi, një dhomë hoteli 300 euro apo një drek 150 euro 2-3 person. Domethënë, kjo është një rrjedhoj e asaj që ndodh qysh kur turisti planifikon për të ardhur në Shqipëri. Në qoftë se ne i themi një anglezi që me 27 pound ti mund të shkosh në Ballkan ose në Shqipëri,